Queen YouTubera, Queen gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Kani. Unë jam, jam Meci. Unë jam Ermoli. Bravo, jena këthy me një video Stunt Nightlife me motora. Jena si që shëshini edhe vetë 8 vetë jena, 8 vetë. Cilën motor me marë, folni, cilën motor me marë. Cilën Ermol po thu? Uj, dhe të bojnë komend, cilën motor me marë. A dhe bojnë komend dhe cilën motor me marë. Ermol, bashkë pjetë folë, cilën me marë. A dhe unë e për marë. Unë jam Meci, unë e gjutës ju të regoj ushtarë të mi, jarona të mi. Qitë një gjithë ka 10.000 euro dolar bet. Pe marë batin burë, su puta me qitë batin burë. Bati, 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 bati. Batin pe marë burë. A kini aspirin të kokër bre, që po ndam kujtë? O, unë batin pe marë. Aspirin, unë e kom qitu, qatë që kom hapa qitu sa asbarnatorja s'ko. Pjanisim, ishalla kena fat me fitu një prej neve, ose parën ose dytin ose tretin. Që në të mujnë? Hajde. Ju mos haroni mi qitë në digjuset ose kufjet se ka të shone. Me ci, të uroj fata. Hajde zemra e temi, ju uroj fatin edhe ju dua ma shumë se Hitlerin edhe pjanisim. Une, për fillimin... Unë telefon. Nuk e në zona, dy lapa i kena, nuk e në zona këtë boostin, po qëre Albo TV ka uja, dhe, qiva, ku nanen. Që t'ka shku motori e ku që t'ka shku motori e kre gjaka unë thash m'kallove veç ku pesha motori vetë m'kallove veç ku pshet motore pa mu esh po dhe qfar mapi e ka Guardian për. Këto më hongë këtu për para. Ej, unë e gjonë kone më rëmë, ti tash të i pole. Ska der, ti për motora e baba, batë, ti nga kalon tash me dosh. E kom një betonik për para. Që është pija pa një djep? Ka, burë që është po shtynë, burë. Këta nuk janë... Po këta s'janë në re... Aroma janë. Në regull, burë. Prit, marë, po në pak dusë. Opa... O, më shtyti ti qia. Më shajt, më shajt, më shajt. Uuuu, shtyt i bur njeri i bur. Ma e të më konë o me. Ha? I cili i konë? E i konë e peste. I peste i kjerë. Po, on e ta kom borë venë. Jo, jo, ti s'ma hini, më hini ja i petja, si që shëpat. Po, on e ta kom zonë venë, jo, tash jem konë. Tona po, tash jom i shtati, tash jom i shtati. On e kanë shakon dhe cilë. Shem e kopër dhe. Jo, bre, si konë ti bur, kjo betoniku konë, që ko? Na? Po, që ko është gjithjashtja, i kush është i peste tash? Qi, ja në nëm pra. O, ka të me më shtyje dhe pak kjo. Qka vla mu keni tek me më shtyje morë burë. Qak pa mune. E, më tëna jo nuk ndigojnë të njeri 250 milion minus. Qysh morë nuk ndigojnë së më mujme në zonë pare në vend. Qysh së kam hec motori e. Së më hec, që ngaj pra. Për një mes së kam hec, aty në kodra së ngaj. Që ngaj. I të dhja. O, vërtik. Së u bo sa ati bura më kam zonë dikush. 12 e gjys 250 milion minus. Qa me bohune me ata kohën? Tu ne jëm të grosh të motorin, po me ati kohëm atona burë. I fundin kohë që? Kush une ap se? A 6 vetaj? Jo, mërë 8 vetjem. Nese, i 3. I 3, i 3. I 6 jëm une. I para fundin. Une jëm i 6, i mujta me nëzon që atë vend, po qaj më shtyti, qaj betoni, qaj që shëpat beton, abat. Po. Qa kom pështu mire e. Ma si mas mungë e ti? Sa ti e burë? I 4 ti. Ja, ja. I 6 ti e mune e burë. Mu i shamen të rëmë tash. Ermali, sa ti e zemë? E 2 ti e goti. Qe? Pret të ka daj qëto? Nese je i 3-ti, nese je i 3-ti edhe e kalon 2-tini, sa ti e? Po që pes ka daj, 2-tin kom e kalu qëtash. Po, nëse je i treti, edhe nëse e kalon dyti, një sati në vend je? Ore. Qesh për burë, po i dyti je? Familin, ja, që... A ti rove poshta? Se, a bo? Ma ta qip, sha, na une! Une pesti në vend tash. Top 5, re. Në i treti. Qa të gujem ra, une pak pare, e rove në ti. Ollë në jem që ti, ja, qip, sha, na une. Këtë që të kje, që mos shani, pra se po të të pëshisho. Mos shani, burë, se duhet me fshi shumë, burë. Nuk ka të fshime.
Jesi Scott Freeman, to je nerva, ti si na 50 milion i kom upe da me spod ja čini on mo smešoj. Mi će ta kont. Aj. Ala mi je reki i ne meci. Tam ša piti. Une, a ti film videos, e thom Jeff, qitin i ndigjuset edhe këta ushtar të din. Bërë të nërbërë. Së kam hec. Hec mërë bërë. I treti jam, a të shia. Ti treti, une i katërt, i mira puna. Që pas ka dole me cilë? Që dole, dole zëtë nja. E kalun. Ishala jo DNF. Ishala jo. Se hongrëm pak pare ton DNF. Kora, je treti? I katërt i zemër. Që, e kryva. E kryva. Op, op, op. So kam jetë be? Ma mëre, se s'hin e ti? So kam jetë? PC jam. Ku shë gati, folni, folni mësëm vleni. Gati, gati. Folni mësëm vleni. Gati, kiti na. Ade. Ade, shijemi. Uah, mu këtë i mahang, shem. Shkojmë. Veq edhe këtë. Te kur që im dull? A, dull, a? Ide! Qka kjo kështu? Kap dëna? Kuku! Që gardioni po dika po dika? Nuk është i spodin? A ko që i zdin? Kuku! E ungra, jetë që janë ova. Pop, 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 që shë ungre? A dole i pari una? A kurqen i keqiti? Kurqen i keqiti? Ani që... Kurqen... Qërë onash, kështu onash. Ermari ka është, a është mloj. Loja, po s'mu shë s'mi një zani. A është a zani njeri, miqka. Kërë o grësht, edhe të lujt. Po që ata... Ndigo. Kjo garë nuk o normali. Përbit përbav. Ma da sa për normali, e hongë. Pas kemi trollav u shtati. Ushtar, mund si s'yza ndoni. Mund si shta. Ka je kani? I fundit. Pa ne me, a t'ju pres? Prit. Hale. Prit e rmali, se gjuna po mëjë. Gjit kje, gjit kje. Ani t'ju pres, ki po ikka. A unë s'po muj me t'ahi e, unë t'u mendu s'po muj me ahi. Qa ungune e. Unë t'u mendu s'po muj me ahi. No contact. Naa, kjes pse, ej, zbona shtu a. Po shtu e kish vetë, s'po muj që me vokshtu. Po unë deshta, u ktheva krejt komplet. Qështu që, qështu që gaba njeri. Dojnë me nëzirë diqka interesante dhe ingullit. O të më është përfatë këtë s'ki shkosa. Jo bre, kuku qka ka buhet më vlo. A to njëmë studi veta. E qka ti të botir. Qa kje të botir? Në fund. I shumë piqe vërë qka. Qëra shoferi. Allah, Allah. O, katasera, helikoptera, helikoptera! Ishe! Helikoptera! Që në vend jëmë dole. Ja, qiva, në unën stenës, kevë, kon. Op, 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 op. Du me kryt dë në fë. Du me kryt dë në fë. A, i treti. Viltit. Pa qënë, jajtë e kim. Jë, mutin të emë, hajtë se shë shë. A, ja, se kem. Pa. Onë e fitoj kështë është, mos luj koqe. Po fitonu në, a më thash ma mirë. Qërë ka marrë ti këto? Din ka po më shku. Ko jeni të nëllëte, pritë një dinken, din ka po më shku në tesha? Po, është më thosh që nga kanë shku kërkesin për miluit stanë, sa shkuj më? Po, ja. Ko po do më rrasë? O, a, guardian. Ta është më sa shërëvam? Për bas në kini ej. Kuku. Qana shtine me marqit motor.
Shpije kom një qësishne edhe opet... O, helikoptira, helikoptira, o, i ti... 360, opa... Por bëdha thë më kanë gjithë që gjerë mali. Kum nga busu, ktheva kontra e po flutroj ke njeri. Kthe unë jam, a ne? Kthe unë me krytë e poshtë, ej. Shë s'kam faj që kemi t'i fundi, do metë. A t'presim, a t'kopim hupa? Ja, ja, a e presim, a e presim. Duhet i me prejt se unë e ju lash pa t'pare me m'fitu burë. Ermal, ajde. Ajde, nalë. E presim, e se gjina. Uh, që raj? Që kështë? Tu bu film aja gjë. Nuk e mora këto, prejt. Se nuk e kapa. Rëmarrej më s'fojik. Dhe që di jam shku drejta. I, u mita. Uja qive në omë. Që sam t'i i këmër burë. Qaj të botë? E qka kjo map, kështu mërë herë në elter poshë që si që këpë inda. Po te, po te veç ka drejt se kë, s'ashtë matematik. Nuk është, a? Nisë në. Jo, ka të zamë të kurjet, a? Nalë. Qa mërë e, ti dhe ishe 3 dënje kërkë mërkë? Unë e më shku të rejtë. Me eksploru rrugën. Që e kryva? Ishe kryve? Njejtë ku ka publika opet në rrugë të ju. Në qatë rrugë? U kum të u të e vabëm. Ti këshu ki qëtëri? Dull. Dull? Kam pojë që. Hajde se pojë nalëm këtu, hajde, nalë, nalë, nalë. Nalë se gjina se në mëna bërë. Ja shkirë. Gjera gardiari që shikë. Sa për gjina mësë, ej, ej, qika, qika, e qika po nalë? Ku? Nalë. Nalë marë që kjo. Nalë marë nalë që kjo. E, të shkojmë rikvertës kështu, këshirë ma përna gjunë rikvertës kjo. Ej, po, skipër. Hajde. Uff! Jo, jo! Pas më shas me shkullu e rekverzat e nalëse? Po, po! Që që të shku jo? Ajde, ajde, ajde dhe pak, ajde, ajde, ajde! Jo, vada... Që nësë ka reagon? Ajde, ajde, apo lu një një koqë, a që po bëni? Po që po bëni? Ajde, ajde në të ti, ajde! Ajde, së së bëjkë! Prejt, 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 prejt! Po zbano me të, hajde për qka. Hajde, 3, 2, 1, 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 Kuku! Këtë të marrë me vetë! Ej, legendje me të! Kuku! Hajde! U jeni shok! Go! Unë jë mujë, ej, unë jë mujë, mësë luni koqë, për në me kam. Unë e kam e bojë pare. Në ki këshë motorën e shpete kërë. E, kësha që kjo? Unë e bëj pare. U cënë zona. I dyti lap. Ja pëllujmë një kështu, me të promë, veta vetë ki. Me thika, me zësi. Me thika. A, deathmatch! A pëllujmë? Po, pëllujmë. A mo qenj një stoz? Aj, deathmatch, ti shka deathmatch. Një stoz të vëgëllë gje. Po, deathmatch, a lujmë deathmatch? Po, po, shumë shumë ma forta, s'kam lujtë poti. Hade mu i zhjit me në zonë. Po, në një baj, e qire, a ditë sa larkë jeni pëj mi e që jo në një mujmë në zonë, qëre tash? Pse? Të një jam madhafaka, në që të dojë në këmë kryu, në atërë ku ka qilë Rockstar Games, New York, në shka isha, tha isha, për mu me bo qitë më tërse... Nuk është e vërtet.
Ko është fare kjo që përgatë? Nuk është kjo që përmenon ti. Kjo është tjetër shka. O, në jë muju, mos në një kuqe. Hajde, hajde ti. Kuqe? Hajde ti. Ne, hajde, a ne, mos kojta ne kur jam që të. Ti e hongre dë në fë, babë. Jo, ba, në zotë i be. A? Në zotë i be. Për mas mbëllë ku në rakë. Për një me a? Ejse, ko më rakë që të mas mbëllë dhe me lërgi. Po, po. I vjene era mirë aty. No, që ty të erdë, zoni? U po po, ty. I veç që ty të të vërdo. Jo, jo, unë e eca. Që aty o mbëllë dhe më të jetë aty. Ku ku në erdë, në zoni? Në zoni për një me e kom. Ngulla. Mirja bole. Jo, jo, se ki ngull. O, ne se kuqua bete. E kena qëtu një gjam pej. E kena se, a du ta... Poj me sukses? Po, po. Me sukses të kry. O, e hongre, e hongre. Kone hongre. Më ka përtaj. A të kaloja? Qa ka të më kalu edhe muje? Ja! Jo! What the fuck? Ej! Ja ki ngullë me ty të fort, ha? Shok ma mërmendje si ju ka pëlqy që kjo video, mos rënë me bo share, mos rënë me bo like. Shri e video nashme!